Nga 4 kursi rruga ngushtohet në 2. E deri në fund të vitit, pritet që punët të nisin në zgjerimin e saj, e me 4 kursi të jetë edhe nga këto në lumin e madh, deri në Mitrovicë. Vonesa e punimeve në këtë magistrale u bë për shkak të financuesve të saj. Ne besojmë se deri në fund vitit me Bankën Islamike do ta kemi kontratën e nënshkruar me ekzekutusin e punimeve apo me kompaninë që do t'i kryej punimet, kurse me fondin Saudi dhe fondin OPEC-ut pritet në pranverën e vitit tashëm. Sipas ministrit të infrastrukturës Lutfi Zharkut, vonesat janë shkaktuar pasi Banka Islamike për zhvillim, Fondi Saudit për zhvillim, si dhe Fondi OPEC-ut për zhvillim ndërkombëtar, kanë vendosur të punojnë në projekte të ndara, e jo në një, si ishte deri më tani. Do me nda procedura secila me kryen vete, ka aspekti i krymjes punve, na krijojnë disa vështirësi, për shkak se tash duhet bëjmë punë shtes, apo vëllimin e shtes punve, me fjallë tjeshtë, duhet kërmë procedura duplifikuse, në vend që ta kemi një tender, për gjithë rrugën ta duhet i kemi 2 apo 3 tendera. Autostrada e gjatë rreth 20 km, pritët të zgjerohet deri në hyrje të vushtres, e më pas të devjoj nga qyteti për në drejtim të Mitrovicës. Ani pse implementimi i projektit po afrohet, ende nuk kam përfunduar tërsisht shpronësimet. Shpronësimi nuk u kryen ende, kitë pjesën tonë e dëmton me 9 ore 60 metra. E merë magistrale. Arat shpënësimi nuk ka halo, kur gjatë e kohatës, veç u full. Por, Ministri Zharku po premton, se edhe çështja e shpronësimeve do të përfundoj, para se puna në teren të filloj. Qeveria e Kosovës po vazhdon normal me procedurat e saj, dhe nuk e besoj që kemi probleme me saj për kes paku, saj për kes shpënësimit. Qështja e shpënësimit është kosto e, natyrisht është kosto e qeverisë Kosovës, qeveria e Kosovës do të ambulloj atë kosto. Si pas Zharkut, projekti për zgjerimin e magistralës nga lumi i madh deri në Mitrovicë parashihet të përfundoj brenda 3 viteve që nga fillimi punimeve dhe do të kushtoj rreth 50 milion euro.